Në një ditë të vranat e me shi, zakonisht mendojmë se çfarë të bëjmë për të ngrënë. Kuzhinën e kemi se cili prane për shtëpi dhe sidomos kur moti nuk është aq i mirë, nuk kemi shumë mundësi do të dalim, atëherë mendojmë se çfarë të hamë, të shtojmë edhe ndonjë kilogram. Besoj ide të mira dhe sot do të na jap restorant Trattoria, një restorant definitivisht që është shumë i mirë, po e them këtë nga përvoja, sepse e kam shiju shumë herë ushimin e tyre. Edhe gjatë të tërë kësa jave, pra do t'i kemi në studio, e kemi Agimin, shefin e kuzhinës, i cili përna prat atje. Po shkojmë. Shkojmë se ka përgatit Agime. Shka po bëhet andej të këndi tjetër, të shefi kuzhinës nga restoran Trattoria. Mirë më nxese, ja po ta jap një rëngot të për ditë të mbarë, me fillu ditë të mbarë. Edhe unë ty një rridë. Falënderit. Edhe një për veti. Agimi, se erdhe dhe sot? Mirë si u gjeta, falënderit edhe sot. O, që ka po shohë në qatje bre? Edhe shikusit e televizionit në sëne, që përna për cilin, në ndjekin gjatë gjithë kohës. Qka e kemi plan sot me ju... Sot doshta me pregadit një tagliatelle me skampi ose karkaleca. Edhe... Po, presum t'ja filloj. Po, e shojmë edhe limonin aty? Po, këto janë përbërësit. Përbërësit e cilët shkujnë për posten me karkaleca. Dhe më ka hudër, ka ule, limon, domatini, magdanoz edhe sos domate. Të gjitha përbërësit përzien. Dhe bëhen bashkë. Po, jepet shia e një poste qysh duhet. Po, ato pastën e zinë, sigurisht. Po, mas pari këtu postat i zina këtu. Tani skampit ose karkalicat i përgujna në tiganë. Edhe pastaj postën kur zihet e qesëm bashkë me këtu edhe i përzihet. Edhe bëhet një shije. Një recetë që besoj e pëlqejnë të gjithë. Po. Pastat janë ato të cilat definitivisht në pëlqejnë, po sa qërë është fëmijët pa pasta. Aman, a bënë sa ma shumë që si receta që në të leta edhe të kapshme. Si të mos në këto di që borë ma shpejt edhe ndështë edhe përshikust me këqyrë një film edhe një pjat me kështo taliatelli sot që kemi këtë miksim. Të leta, të mira, zi e në shpejt. Vesh për bërësit nga të regën shefi për restoran Trattoria si që nga të regove. Për mu bësh janë ndryshe. Po, mund është me pillu pak me përgaditje. Po, fandi. Dhe të plasim një kësishtë, këtë receta e kërkojnë shumë? Po, po zakonisht i kërkojnë recetat e postat, i kërkojnë edhe ushime tjera, cëllë na ato i përgaditëm në restorant. Ju i përgadisni të gjitha ushimet, si ato më modern që se mund temi, adhe ato më tradicionale? Po, na kemi një menu internacionale, cëllën e mënuhmi të gjitha ushimet mi përgadit, pe i kërkesës të klientit, i pregaditëm ushimet e detit, të mishnave, shtosve tegra, postat, pizzat, rizotet e këto sene tjera. Gjitha, ani qka e keni një pogaqet mirë? Jo, po marit se të në? Përtit, mirë shumë. Publikisht për thamë? Edhe këta e kanë mërë në dukët resetën. E qëtën, po është në YouTube të asma. Unë e po marë. Shush problem. Shumë e letë edhe shumë e sheshme. Për gjithë shikus të mundën e marë recetën që tash përveç Merita që e ka marë recetën është edhe YouTube, kështu që mundën me nësu me bo. Naj sekret, nështë ta ka diska. Ja, ja, ja. Cilë është sekreti uja? Kështë një sekret? Po, më përgjithësi i kanë ato sekretit e veta dhe që është normalit të tëtë, i mbajnë sepse është specialiteti i tyre. Të shia. Të shia, unë i ushimi, do më honi kemë sekretet e tuna, cilat nuk... Nuk të regohen. Nuk të regohen. Na i përbërë sa të kërësishe kërkosh. Trak! Masi ti e këtë kamera. Qa ku si të zezën t'i kun si t'inza. Rridë, sët sytë të teqe me përcijel të tanë kohën. Kohën. Ku që s'ka me mikë sot? Ishtë në zemë, një bëja për të regohen recetën. Unë e po marë, tash. Lumë si unë shikues, këto është një aromë fantastike, bashkë me shefin e kuzhinës nga restoran Trattoria, po i shojmë shumë gjyra dhe sot dhe t'kemi mundësin të shiojmë si që kuptua dhe jo, taliatelli me shërim sa që pëtë mund ose me karkareca, me temi kështo. Koha për meqit për bërë të tjerë? Po. I ki ulejnë, pastrum? Ta që kam ulejt e pastrum, do më hikën bërthomat. Okej. Edhe qesëm ulejt. Karkaleta me ulejn, me... Qesëm domatine. Domatine. Edhe vojnë e hudrës, nuk banë me haru kësëse. Okej. Ashtë vaj i hudrës, hudrë. Sa vëtë? Dy luk. Dy luk. Po, për momentin. Edhe, të ashtina këtu i
përdim edhe pastaj edhe aroman e marrin këto karkaleta tamam siç duhet. Ok, pastaj pasi që bëhen këto, bëhen bashk me taliatelet dhe kryojnë një shije fantastike. Kërkohë dhe shërbejnë tani në pjatë. Atare, shef, sot kemi pas, dhe me thënë, një pjatë ma shëndetshme, po ju keni miksim të fillu prej tradicionales dhe diri të pjatat ma shëndetshme, kështu që për gjitha dhe që puna shojnë, kur shkani në restoran në Trattoria, qatë keni qef, për ju që jeni në diet, e lupni një pjot shëndeshme, për ju që keni qef pogoqe, ta mamë kështu tradicionale, kërkane këto, dhe më thonë miksim super i mirë. Shef, unë e di që po kalen mirë me neve, kështu që s'po të zheq, për këto, do t'jemi krejt javën bashk, ne veç pas pak im pas mundësin me ishiu këto shrimpsat, që shpoj të mund me taliatelli, vetëm pas pak, edhe mi të regu dhe me thënë shien fantastike. E tani për kalen fjallën të kolegja ime Merita, sepse ne i diskutu më dhe pak marë që gjendja më veri vazhdo në të jetë e tensionuar, por tani do i kuptojnë detajt nga Merita, sepse do t'fillin para josh një kronik. E, ja, ku e kemi aty, wow, gati qenë ka gjithka. Më spiri duhan po hani mola, jo po taliatelli, zot. Jo po kargaleca. Jo po kargaleca, zot. Apo naftoni? E janë e këto, se pa ju nuk bën heq, duhet me pas të cilja ato përshtypjet e veta, kujt po i pëlqen ma shumë, përbërësit që i vrejnë ma shumë, dikush i vrejnë, qka ke vendus sakt. Unë dhe doktori, në fillim, e cekëm të dytë që ushqimet e Trattorias na pëlqejnë, dhe tëtë. Edhe doktori e pat idejën e njëjtë. A i ke provu taliatellit për Trattorias, Maharët? Pa tjetër që pa. A i ke provu, më të në den që shia është fantastike. A ne unë po i provoj për e parë. Po, na për që njojmë shia, ne dimë që që... Agim, falimderit që dhe sot ke qenë pjesë e jona, edhe po vrejt nga pamja që gjithë qka është mirë, për... Me gjithë ato ja vlenë që ta shiojmë. Doktor Urna, kjo vjo apim edhe një vlerësem nga një dërin djetë. A bën? A bën një? A bën një? A bën një? Vetë. Vetë. Ndryshaj me ndemën, heqë. Edhe pse në kushtë në është ta, jo si aty në restorant, por perfekt. Që ka rëndësi shumë, do të thëtë, në kuzhinë, në pajisjet profesionale dhe këtu në një kuzhinë të improvizume. Në improvizume, qashtë. Falemderit shumë. Falemderit shumë, Agem. Falemderit juve, falemderit televizionit së nesh, që im emision këtë drejtë për drejti. Falemderit shumë. Gjithashtu edhe për jush, ne du të akuemi sërish nesër së bashku. Pa tjetër. Gjithashtu, doktor, edhe njerë, falemderit që ishim jesë juna. Na vedisove pak mos me pishëm duhar, më dalë, si do mos për këto vejpat, se tu i përfshi ke generatën tem, jënë bu pak addicted mas vejpave, kështu që... Shpresojmë se sa dhe pak kanë diku, që... Shpresojmë. Nuk më pëlqej, doktori se dyshu shumë i prema, ashtu, slej ke alternativë me thonë, bilion, poj, haj, 2-3, dejmë 5 sigare në ditë pini, po tha, unë heq asë një zbënë. Një është ti. Një është pak. Zero është amanë. Shumë, pas ta më mbre. Njo shumë, më dhe shumë. Okej. Një kolegë, po të përfundoni emisionin se shumë e dhe i zga një. Jo, jo, nuk bënë me dhe i sigare. Dëmë të në rëndë shëndetin. Falim dyrë dhe shikuesve tanë që kanë qenë me ne, miru pafshim.